إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Falënderimi i takon të mallit Allahit, i cili pas tërtinë bëri adhurim të madh dhe të rëndësishëm, me cilin fitohen gradët e larta. Dhe me begatin e tij caktoi fenë madhe dhe të bukur dhe bëri atë pastrim për të dukshmen dhe sipërfaqësorën, sikurse edhe për shpirtin edhe për zemrin, atë cilën neve nuk e shohim tek njëri tjetri. Me anë të cilit zbulon dritën dhe mirësitë e tij mbi njerëzit dhe krijesat. Që në momentin kur caktohet se pastërtia është gjysma e besimit, i shpalosin qartë bukurinë dhe madhështinë e fesë së pastër dhe të madhe. Madje në çdo obligim na tregoi neve qëllimin e tij ynor: ma yuridu Allahu li yaj'ala 'alaykum min haraj walakin yuridu li yutahhirakum. Nuk don Allahu xhalla xhelalu që nëpërmjet urdhrave dhe obligimeve dhe ndalesave të vë juve në siklet, dhe të vë juve në gjendje të vështira, por se dëshiron që nëpërmjet fesë të tij dhe obligimeve dhe ndalesave dhe urdhëresave pra ynore, dëshiron që ai të ju pastrojë juve Allahu xhalla xhelalu. Dhe në bërim dhije se modeli që a i pëlqen dhe a i ton është ajo që përshkroj qarë Kuranin famlar: fihi rijalu yuhibbuna an yatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Në xhami e cila u ngrit në devotshmëri dhe u ngrit mbi bazat e besimit dhe pastërtisë së shpirtit dhe njetit, në të ka burë dhe ka njerëz të cilët duan të fitojnë pastërtinë, e Allahu xhelle xhelalu i don ata të cilët mundohen që të pastrohen ose mundohen që të arrisin pastërtinë. Paqja dhe begatia e Zotit qofshin me profetin e udhëzimit Muhammed Mustafan alayhi salatu wassalam, i cili praktikisht na mësoi dhe na dha shembuj të gjallë se si dhe të qartë se si të pastrohemi, na sqaroi vlerat e pastrimit. Sot neve me lejnë Allahu xhelle xhelalu flasim për një adhurim që hyr në kontekstin e pastrimit, i cili duket i thjeshtë dhe neve e bëjmë shpesh, ne e bëjmë shpesh dhe e kryejmë shpesh madje edhe disa herë në ditë, porse shumë prej nesh nuk ja dinë vlerat ose kanë nevojë që të rifreskohen këto vlera në zemrat, në mendjet edhe në shpirtrat tanë. Herën e kaluar, xhuman që shkoi folëm për namazin si shtyllë e fesë e fortë dhe për rëndësinë dhe ndikimin që duhet ketë namazi në jetën e njeriu, se si ai dikton besimtarit që të reflektojë pra dhe të rrezatojë mirësinë në jetën e përditshme, dhe thamë se ky është shpirti dhe ky është kuptimi i namazit. Ndërsa sot neve me lejnë Allahu xhella xhelaluhu qëndrojmë në atë që quhet abdes ose pastrimi për para namazit,
për cilin feja neve na thot se miftahu salatit tuhur ose tahur, shtylla dhe qelësi i namazit, pa të cilin nuk mund hysh në namaz, pra nuk mund futesh në namaz, është avdesi ose është pastrimi. Allahu Jalla Jalalu Kur'anin famlar thot ja ayyuhal ladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. O ju që i thoni vetes besimtar që besoni Allahun dhe gjithçka që vjen prej Allahu Jalla Jalalu, ju që i thoni vetes musliman i madhi Zoti juve, ju urdhëron në momentin që ju doni që të kryeni namazin, pra këtë lidhje të fortë dhe këtë lidhje të pashkëputshme me Allahun Xhelaluhu, atëherë këtë lidhje drejt për drejt, nëse doni juve të futeni në këtë lidhje, në këtë adhurim kaq të madh, atëherë lani fytyrat juaja, lani duar deri në bryle, birini mes pra fërkoni kokën me ujë, gjithashtu lani edhe këmbët deri në kyçe, dhe ky është ajo që quhet adhurimi ose rituali i abdesit. Por duhet çdo besimtar të kuptojë se ky adhurim nuk është vetëm një ritual kalim ujë në përgjymtyr ose në përpjesët e trupit, ai përmban vetvete edhe pastrimin dhe ngritjen shpirtërore. E si të mos jetë i tillë kur ai e pastron dhe lecon trupin dhe shpirtin nga mëkatet dhe nga gjunahet ose nga këqijat që njeriu i ka vepruar. Imam Muslimi transmeton nga Ebu Hurejre se profeti Allahut ka thënë: çdo besimtar i cili merr avdes, në momentin që merr avdes kur lan fytyrën me ujin që derdhet nga fytyra e tij dhe që bien edhe me pikat e ujit, atij i bien mëkatet, me cilat pra ka parë syt, mëkatet që i kanë bërë syt e tij. Në momentin që lan gojën, atij i bien mëkatet pra bashkë me ujin që ai derdh. Në momentin që ai lan duart, me është me pikat e ujit që derdhen nga duart e tij, i derdhen edhe mëkatet edhe i largohen edhe mëkatet që kanë kryer duart e tij. Në momentin që lan këmbët, bashkë me ujin që derdhet me këmbët, madje edhe me pikën e fundit përmendet në disa transmetime në hadith, i bien edhe mëkatet pra të gjymtyrëve të tij dhe tyre pjesëve të cilat i ka caktuar Allahu xhaleshanu që të lahen në avdes. Deri sa ta mbaroj avdesin dhe ai është i pastër nga mëkatet dhe nga gjunahet. A keni provuar të merrni avdes me përqendrim, me ndjenjën e përulësisë përpara Allahut xhaleshanu, me rregull, me qetësi, pra me qëllimin që të fitosh faljen e Zotit edhe mëshirën e Allahut xhaleshanu nga ky adhurim që duket i lehtë ose dikush prej nesh bën çrregull dhe e bën rrëmuj? A keni provuar që ta bëni në formën pra më të mirë dhe në formën më të plotë, dhe pastaj të shikoni se si ngrihesh nga ky adhurim ose nga ky pastrim që i vogël akoma pa ulur mëngët e bluzës ose akoma pa ulur pantallonat nga larja e gjymtyrëve që ke bërë, se si ka lecu Allahu xhaleshanu dhe t'ka falë një madhështi dhe t'ka falë një kënaqësi të pa imagjinueshme dhe pa krahasueshme me asnjë kënaqësi tjetër, pra ose me ndonjë larje tjetër që mund bëjë njeriu. Prandaj gjithashtu Imam Muslimi nga Uthmani transmeton sa i ka marrë avdes radiallahu anhu, Zoti qofti i kënaqur me të, mori avdes me kujdes, me qetësi, duke u përqendruar në gjymtyrat të cilat lahen dhe duke u përqendruar me gjithë shpirtin dhe me gjithë zemrën tek Allahu xhelle xhelaluhu me përulësinë më të madhe. Pastaj i thot atyre që ishin pranishëm: kam parë profetin alayhi salatu wassalam, i cili mori avdes si ky avdes që e mora dhe unë tani në formën më të plotë dhe më të qetë dhe me përqendrimin më të madh. Pastaj tha: nëse dikush e merr si ky avdes që mora unë, pra lahet edhe pastrohet kështu siç u pastrova unë, atij do t'i falem të gjitha mëkatet që ka punuar më parë, vetëm me këtë avdes, pra vetëm me këtë pastrim që bën. Dietarët e mëdhenj të Islamit, që në kohët më të hershme, që në kohët e më përparshme, që në fillimet e kësaj feje të madhe, kanë diskutuar kur janë ballafaquar me vlerat e mëdha që ka kjo vepër që duket e vogël, edhe kanë thënë si ka mundësi që falen të gjitha mëkatet, edhe falen të gjitha gjunahet që njeriu ka bërë kur merr avdes me përqendrim, edhe me përulësi përpara Allahut xhaleshanu. A mund të falen vetëm të vogla apo edhe të mëdha prej tyre, se
që për mëkate të mëdhaja ka nevojë për tobë, ka nevojë për prendim të sinqertë, derisa Imam Kurtubiu, njëri prej tyre dhe shumë të tjerë, thanë që me të vërtetë, nëse njeriu do të përqendrohet në vdes, edhe do ta bëjë atë me prulësi, edhe do ta bëjë atë me qetësinë më madhe dhe me rregullin më të madh, me gjithë shpirtin dhe me gjithë zemrën e tij të përqendruar në këtë vepër, me të vërtetë ka për të fituar faljen e madhe. Qoftë edhe për mëkatet e mëdha të cilat i ka vepruar dhe do të ngrihet prej abdesit me të gjithë gjunahet, me të gjithë gjunahet të falura. O Zoti ynë, ty të qofshim falë, ty të takon falënderimi. A nuk meriton i madhi Zot falënderohet për këtë mirësi të madhe? I më i madhi mëshirues Allahu xhelle xhelaluhu. Dikush prej jush a nuk mund pyesi me drejt pse e caktoi Allahu xhelle xhelaluhu pikërisht abdesin para çdo namazi? Sepse qarta si profeti i Zotit e thanë nuk ka namaz për atë që nuk merr abdes. Nuk ka namaz për atë që nuk merr abdes, je i detyruar me urdhër minor që të marrësh abdes dhe të bësh këtë pastrim të pjesëshëm para se të falesh, para se të futesh tek Zoti yt, siç e tham xhuman e shkuar pa xhuman e kaluar. Namazi është komunikimi drejt për drejt me Allahun. Si thotë dikush për njerëzve të devotshëm dhe të dijshëm të Islamit, a do të dikush që të hyjë tek imamit i Zotit dhe të plasë atij drejt për drejtin, dhe të plasë atij nga afër, atëherë thotë ta marrë abdesin me qetësi dhe me rregull dhe me përqendrim, pastaj të futet tot namaz, sa ai ka hyrë duke biseduar dhe duke bashkëbiseduar me Allahun xhelal xalalu. Sepse kjo është lidhje e fortë dhe Allahu xhaleshanu ka thënë në rregullat të cilat janë në dobinë e robit. Janë në dobinë e robit. A e ke menduar ndonjëherë kur le takim me një person që është shumë i rëndësishëm për ty, ose mund të jetë njëri me pozitë madhe? Ti do të lesh pra të ka kërkuar takim që ti shkosh në takim dhe ti ke shkelur atij në 2-3 gjëra ose i ke hyrë në hak atij. I ke hyrë në hakë dhe të ishkorë të takim, jesi i marun kur dalesh për para ati, se e ti që gjoja parë, minimumi do të thotë pëse më bone këtë, edhe pëse më bone këtë, edhe pëse më bone këtë, si nuk patë e turpë që shkere të e drejta ime dhe të aku im, ose përveç kësaj minimumi fare, do tjeti zemrume dhe do tjeti mërzit me ty, atë që të i kërkosh nuk do të ajapi, sepse nuk është i qenë të shihidruar për teje. O vla ime dhe motra ime, neve për ditë bëjmë mëkatë dhe për ditë bëjmë gjunahë, edhe neve du me dalë për para Allahu xhelle xhelaluhu, nuk e mendojmë, sepse mendojmë vetëm anën tonë që neve jemi të kënaqur me Allahu në basë, pa ashtë i kënaqur Allahu me ne, ashtë i hidruar Allahu xhelle xhelaluhu me ne nga veprat që neve për ditë i bëjmë, haku i Zotit, haku i njerëzve mëkatët njëra pas tjetërës, e si do dalësh ti për para Allahu, daj ke menuar ai herë që me gjithë të gjunove që ke, ti që ndro për para Allahu xhelle xhelaluhu. Edhe do me dalë nga namazin dhe thuj që unë e kryva namazin të shkjam shumë në regu edhe jam shumë i qetë se Allah ma ka pranu ku e diti se ta ka pranu Allah u gjenë në shanu. E imadhin Zot i cili do me nga mshiru në e dhe thot nuk ka namaz pa avdes. Robi im mere avdesin me përqendrime dhe në regu dhe me qetësi. Mere avdesin me formën më të bukur edhe më të plot laj ato që këtyrët me kujdes. Me prunësi në shpirtit edhe të zemrës. Që ti kesh falë mëkatet edhe kesh falë gjinovet momentin që do dalësh para Allahu xhaleshanu, minimumi Zoti mos tjeti mërzit me ty, e dalësh i qetë dhe të komunikosh me Allahu më tatë me Zotin të ndohë, Zoti ju në ty të falendërën edhe ty të falemi edhe të kërkojnë falje për gjithë shka. Allahu xhelle xhelaluhu neve na ka në dorë gjithçka. Nuk është si dikush tjetër që edhe me të pas inot, edhe me të pas hidrim, edhe me pas mërzi ndaj teje masë nuk të bëj dot gjë ose nuk të ka gjë në dorë. Allahu xhelle xhelaluhu është ai i cili ka në dorë gjithçka. Pra, o Zoti ynë, ty të qofshim fal, o Allah. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. E tan Kur'anin famlart i madh i Zot, i don ata cilët pendohen dhe i donë ata cilët pastrohen, pra janë të pastër e pastrojnë trupin edhe shpirtin. Avdesi të ndëruar vlezër e që të son shpirtin, e raton zemrën, e raton mendjen, e relakson edhe trupin, madja e ullë edhe zjarin e mërzis, edhe zjarin e hidrimit, madja e ullë edhe ndikimin e shejtanit,
si që thot në hadith profeti alayhi salatu wa salam, kur dikush prej jush thot, mërzitet atëherë vetë marrja vdes, se mërzitja është prej shejtanit dhe shejtani është prej zjarrit, e zjarri fiket me ujë. Atëherë nëse je i mërzitur merr vdes, që të qetësohesh totalisht dhe mos marrësh vendime të cilat mund të kenë kosto të gjithë jetën tënde, ose për cilat mund bëhesh pishman shumë pak më pas, pra qetësoje veten, edhe qetësoje shpirtin tënd me vdes. Dikush e shikon abdesin thjesht vetëm si mjet, pa cilin nuk hyet në namaz, sepse duhet me marr abdes që të falim namazin. E do të shohësh dikujt që duke marr abdes bën gallat, ose dikush tjetër duke marr abdes i mëron të gjithë muhabetet edhe të gjithë çështet e tjera, e nuk i kushton rëndësi ti adhurimi i cili është shumë i madh dhe ka vlera shumë të mëdha. E do të shohësh dikujt tjetër që rëndësi pra i merr shpejt e shpejt edhe rrëmuj ato gjymtyrët e abdesit i lash shumë shpejt edhe shumë rëmuj, e nuk i pushtatet për qëndrimin edhe për ulësin gjatë këtij adhurimi, duke neglizhuar një mirësi shumë të madhe që neve sot po e përmendim. Allahu xhalla xjalaluhu Kur'anin famlar thot: "Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum al yawm." Ditën e madhe, ditën e gjykimit që ti do të shohësh besimtarët edhe besimtarët, drita e tyre është e shpërndarë midis tyre, do të shohësh se si shkërqejnë gjymtyrët që kanë marrë vdes, fytyra, durët, këmbët, të gjitha flokët i shkërqejnë edhe vezullojnë dritë në atë moment që nuk ka dritë dhe errësira është gjithë përfshirëse dhe totale. Bushraku më ljehu do t'i dhi për gëzim për Allahu Gjelle Gjelaluhu. E profeti alayhi salatu wassalam neve na thot: ditën e gjykimit, ditën e mahsherit, unë do t'a njoh ummetin tim nga të gjithë ummetet e tjera, do t'i njoh besimtarët e mirë dhe të sinqertë nga shenjat e avdesit, sepse atyre i shkrim gjymtyrët pjesët që i kanë lame ju me ujin e avdesit. Por çështja o vllajim nuk qëndron këtu. Çështja është i çik më tutje, le të vazhdojmë. Kush është problemi? Edhe kush është ajo që duhet na bëjë neve me rak? Sa aty do të ketë edhe hipokritë dhe hipokritë të cilët këtë dynja e kanë marrë avdesin sikurse e kanë marrë. Kanë qenë një grup midis besimtarëve, janë la, janë pastru, edhe janë falë safet e muslimanëve, por se ditën që do të dalin për Allahu xhalla xjalaluhu. Në ditë o vlezër ndërruar, a ka dritë për ta? Nuk ka dritë për ta. Ku është drita? Sepse avdesin nuk e morën për Allahun. Sepse kur hynë një disë besimtarëve, nuk hynë me sinceritet edhe me përkushtime u përullë për Allahun, po hynë me qëllime tjera, ose me dëmtu besimtarët, ose me i bëndon dikujt, ose me fitu të mira materialet e dikush. E ti më sulot me i gjithë se kush janë të. Ti do çuditesh edhe do shohësh ditën e gjykimit. Ato që i ke pas mos i ke pas edhe afër. E do të shohësh se si do të jenë fit në ditë. E do të thon: "Ku është drita jonë? Kilër gjëruar e kumë felte misu nura. Këthe unë jetë i herë mrapa, mos rini të mitis musliman me dhe besimtarë. Këthe unë jetë i herë mrapa, i qikë më mrapa dhe shini se mos pale qa ka me i defekt dhe i gjoj që nuk ju ka mes drita t'juve. Shini i herë se mos në riparoni, startoni edhe i herë. Boni i restart nga fillimi." Atere dalin vete komplet, të durime dhe i në humë bisur. Atere i vete ndarësja mitis tyre dhe mitis besimtarëve, nuk janë besimtarë ato. O vllajim edhe motra ime, për Zotin duhet me qenë kujdesshëm, duhet me qenë vëmend, duhet me qenë sinqer për Allahun xhaleshanu. A ku të dalësh ditën e gjykimit, e në ditë të madhe, në ditën e gjykimit nuk ndizën gjymtyrët e avdesit, nuk shkërqejnë dritë, siç i shkërqejnë gjithë besimtarëve të cilët marrin bushrakun e lëvon, marrin një përgjigje të madh për Allahun xhaleshanu, aty nuk jete ky përgjigje. Masi e fal, masi ke marrë avdes shpesh, porse për ty nuk paska dritë, nuk paska dritë se si ke lënë dritë vetë state. Prandaj tan dietar të islamit, aty që nuk i pastron shpirtin edhe zemrën avdesin këtë jetë edhe këtë botë, nuk ka për t'i dhënë pastërti edhe nuk ka për t'i dhënë dobi ditën që do dalë para Allahut. Nuk ka për ty në dritë edhe nuk ka për të qenë prej atyre që do vezullojnë ditën që do dalë përpara Allahut xhelle xjalalu. O Zoti, ty të lutemi na fal edhe na mëshiro. Amin.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أوصت كتب لوتا من أفعال ذن أوشرا بشدهم صدنا لنا مرسي تعديسة E nuk jemi për qëllim që ti përfshim ato gjithë në hytben tona, sa të janë më shumë se sa të përfshim në një hutbe. Por se përmendim disa gjëra cilat kemi nevojë vetë në radhë të parë, pastaj edhe për të gjithë ato cilat dëgjojnë në mënyrë që ti bëjmë dobi dhe të përfitojmë nga njëri tjetri me lejnë Allahu Xhelle Xhelaluhu. Ai i cili flen në avdes çfarë mirësie ka. Çfarë mirësie ka tek Allahu Xhelle Xhelaluhu? Veprat vogla që neve i neglizhojmë. E sot neve po themi që ka disa vepra të vogla se ne duhet të bëjmë gjëra shumë të mëdha. Akoma nuk kemi bërë të vogla, ato që duken si të vogla, po mirësinë kanë shumë të madhe. E ngatrohemi me komën tona dhe ngatrohemi me vetvetet tona se po zgjidhim hallet edhe çështjet e ummetit. E punët tona çalojnë akoma më përpara, shumë më përpara se akoma jemi të vegjël. Akoma nuk jemi rritur në Islam. Vëllezër të nderuar, siç transmetohet në hadith hasan, pra në hadith vërtet, te profeti alayhi salatu wassalam, i cili thotë, kush flen në abdes, ai i cili flen në abdes, pra ka marrë abdes përpara se të shtrihet edhe të flet, nuk është e detyrueshme me flet në abdes, por ne po themi mirësitë e kësaj vepre, që të kuptosh se çfarë është ky abdesi, çfarë vlerë dhe çfarë rëndësie ka dhe çfarë mirësie ka ky si adhurim dhe ky si ritual fetar. I cili duket shumë i shkurtër dhe shumë i thjeshtë dhe shumë i vogël. Atëherë ti do të kuptosh edhe madhështinë e fesë islame, edhe bukurinë dhe pastërtinë e kësaj feje. Kush flet me abdes të profetit alayhisalatu wassalam? Ne nuk e shohim, po ne i besojmë të dërguarit Allahut. Ne vendim ndikimin pozitiv, edhe ndikimin e mirë që kemi në jetën tonë nga këto vepra, se si rregullohen edhe se sistemohen veprat, nëse ne edhe bëjmë si thotë Muhammed Mustafa alayhisalatu wassalam. Atëherë thotë kush flet me abdes? Allahu Xhelle Xhelalu e cakton një engjull te koka e tij. Një engjull. Çfarë detyre ka engjulli te vllai? Ka detyrë me ruajt besimtarët, po ky nuk ka vetëm detyrë ruajtëse. Ky ka edhe një detyrë tjetër, që çdo moment që kalon prej natës edhe rrogë mundet të rrotullohet pranë shtratin e tij, thënë majta apo djathtas. Ai rrit te koka dhe imagjino me aq kujdes edhe me përqendrim, saqë sa herë që lëviz thot, o Zot fale filanin, se me të vërtetë ai ka flet me abdes. O Zot fale filanin, sa ai ka flet me abdes. Në momentin që ti vllai im shtrihet me pushu, edhe shpirti jot fluturon edhe ikën, e ti nuk je fare në këtë botë dhe në këtë dynja, në atë moment me të marrë avdes ti ke caktu dika, e më mirë se sa një engjull, çfarë mund caktosh tjetër, ke caktu dika i cili lutet për ty, o Zot fare, o Zot më shiroje, ndërsa ka hadith tek Muadh ibn Jabal i cili transmeton tek profeti alayhisalatu wassalam thotë, nga profeti alayhisalatu wassalam thotë, ai i cili flet me abdes dhe gdhihet të nesërmen, në momentin që gdhihet, i kërkon Allahu xhaleshanu mirësi prej mundësive, prej mirësive të dynjasë së tahiret, Allahu xhaleshanu do t'i japë atij. Vllai im, ky është abdesi, të cilin neve e marrim sistematikisht për para namazit, e neve folëm xhumën e kaluar për namazin, sot folëm pak për avdesin që të kuptosh që kjo fe e madhe është vetëm njërësi. Edhe diçka që ty ka i herë të vensiklet, vallaj nuk kam hyrë fare, vetëm se tek pak hadithën nga mirësi të avdesin, pa hyrë për meret avdesin në momentin që është moti ose është koha efto, se qëfar është problemet mëdhaja ka kja Allah u Gjellë Gjeralu, qëfar mirësi e ka avdesin mbi avdes, ose qëfar mirësi e ka që të arrush avdesin gjatë kjithë kohës, gjitha këto vajnë në rumë të gjesh në për literaturat islame, edhe mundet që ti për vetën tate të pasurosh shpirtin edhe zemën, edhe të marrësh shpirtin e adhurimeve të avesh në praktik një të tate, jo Zoti në rujtë kur adhurime tona të kthehen në disa veprime mekanike dhe në disa gjëra pra monotone cilat ne dhe i krymë. Feja jonë është shumë e bukur dhe shumë e madhe, lumbra të cilin jeton si musliman, edhe e qonë jetën si musliman edhe vdes si musliman, me porositë Allahu Xhelle Xhelaluhu, e lusë të madhin Zot që Zot i neve të në fali dhe të në mshirojë. O Zot i unë ty të lutëm i ti e dëgjuesi i fjalëve tona, dhe je shikuesi
dhe i veprave dhe i gjendjeve tona. O Zot, ynë ty të lutemi me dobësinë tonë që kemi përpara pamëndësisë tënde dhe përpara o Zot mrekullisë tënde, o Zot i hynor dhe Zot i gjithësisë. Ty të lutemi, kemi shumë nevojë që ta pranosh lutjet tona, ta falësh edhe ta mëshirosh. O Zot, ynë ty të lutemi, rregulloj sjelljen tona, rregulloj moralin tona, rregulloj hallet edhe problemet tona, rregulloj shëndetin ton. O Zot, ynë ty të lutemi, na ruaj neve nga e keqja e dynjas edhe e keqja e ajretit, na ruaj ne, ruaj familjarët edhe të afërmit tan, gjithë muslimanët edhe muslimanët. O Zot, ynë ty të lutemi, na bëj neve shembull të mirë kësaj feje të madhe dhe kurse si ose asëse si o Zot i madh, mos jemi shembull i keq i besimtarëve. O Zot, ynë ty të lutemi, dalim për kësaj xhumaje me duat pranuar dhe me mëkat të falur. Amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.